Dialogu kryeministër, a kemi marrëveshje me Serbinë apo s'kemi? Ka marrëveshje me Serbinë dhe nuk ka askush që thotë që s'ka marrëveshje. Përveç ministrës së jashtme zonjës Donika Gërvalla. Ajo ka thënë që nuk ka në shkrim, por... Ka marrëveshje, në fakt, ka thënë. Marrëveshje ka. Marrëveshja është bërë në Bruxelles dhe marrëveshja është bërë në Ohrë. A është ligjërisht obligative tash? Po, sepse e ka adoptuar edhe Bashkimi Evropian me 27 shtetet anëtare, jo vetëm ndërmjetësit Borrell dhe Lajçak, të cilët kanë konstatuar që kjo është një marrëveshje, po me keqardhje nuk ka në nënshkrim për shkak të palës tjetër. Ndërkohë që ne jemi tërësisht në rregull. Mungesa e nënshkrimit bëhet gjykim për Serbinë, por nuk cenon ekzistencën e marrëveshjes. Një nga insistimet tuaja qëse si drejta që të kemi njohje nga peshja mos njohës e bes, a i keni njoftuar këto shtete për marrëveshjen e arritur zyrtarisht duke i kërkuar njohjen? Së pari, neve ndërmjetësit dhe shtetet aleati janë duke na ndihmuar shumë. Dhe unë besoj që është më mirë të ndjekim këtë rrugë indirekte sa i përket avancimit të njohja e peshës. Nuk është thjesht në dorën tonë dhe nuk besoj që do të ndihmonte që pas kësaj marrëveshje me njëherë ne t'i shkruajmë. Ajo që na duhet neve tash. Se jo, kryeministër, ne kemi nevojë për njohjen. Na është thënë dhe keni lobuar gjatë që ta kemi spaku këtë njohje, mes nuk e kemi njohjen de jure nga Serbia. Pse të mos i drejtohemi me letra? Ne i drejtohemi në çdo takim që organizojmë. Unë edhe kur isha në Strasburg. Tash ai keni ai janë drejtuar me letra. Por nuk janë drejtuar unë personalisht me letër. Mirë, po këto janë edhe çështje të ndjeshme të lobimit. Nëse unë ju tregoj publikisht kujt i kam shkruar letër në javën e kaluar, unë bëj edhe dëm, sepse më një herë shkruan Serbia atij shteti. Duhet ta kuptoni. Synimin e djathtë Serbia, ne duam të jemi në KB, ne duam se të na njohin peshqja, ne duam të na hapet rruga për NATO. Nuk kam nevojë të tregoj publikisht se cili shtet i shkruva së fundi. Dakord? Është gabim. Serbia, është gabim. Po, ka rjet të ambasadave edhe të shërbimit jashtëm, shumë të fuqishëm se ne. Në anën tjetër, kryeministër, s'kemi asnjë njohje. Ku e dini sakt se cila taktik funksionon? Gjatë gjithë mandatit tuaj, asnjë njohje nga asnjë shtet. Sinqerisht, tërë kohën po flisni thu se u kry mandati. Edhe ta shtatë gjatë mandatit. Jo, për dy, gjatë dy vjetët mandatit. E kuptoni, edhe ta shtatë gjatë mandatit. Nuk është gjatë mandatit. Mandatit. Ashtu, gjysë më sparë mandatit. Gjysë më sparë mandatit, nuk kemi asë në njohi. Po, është e vërtet. Po, nuk varët gjithë shka prej neve, a ne kemi bërë krejtë shka di me mundemi. Nuk besoj që të tjere të kishin bërë më mirë, dhe më tregoni... Tjere të kam pasur njohi. Më tregoni në fushatën e dimrit të vitit 2021, kur kam thënë punë dhe drejtësi, a ka një fjalim timin që do të sjellim njohje? A ka një fjalim timin që do të sjellim liberalizim vizave? Jo. Ju duhet më mbani mu përgjegjës për premtimet, jo për dëshirat e juja, për premtimet e mija. A ju s'keni dhënë premtim se do të na njohin shtetet me ju si kryeministër? Unë nuk kam dhënë premtim, sepse e kam ditë që premtimi i tillë